Një nga elementet avantajus në vëndet balkanike. Shikoni, imaginoni një djalë të gjatë apo një burë të gjatë i cili ka një zot hol, është të mëshme. Imaginoni një individ që do të bëhet politikani madhë, por vjen një moment i saktuar në cilën nuk arrin do të që me vokal të përbaloj, ashtu si duhet. Tani,